Pikërisht për të folur për këtë ndryshim që pritet të ndodhë në Kosovë në fillim të muajit shtator, unë kam kënaqësinë të jap mirë se ardhje në një lidhje të drejtë për drejtë Skype gazetarit, publicistit dhe analistit Ben Andoni. Ben, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirësuqje. Kënaqësi të jemi sërish bashkë, mbetemi në diskutimet për rajonin herën e fundit, folëm për zhvillimet malin e zi, këtë herë kemi në Prag, pra përfundon edhe afati 31 gusht, për reciprocitetin e cili u shtyi sipas përplasjeve në veri të Kosovës në fund të muajit korrik. Edhe kemi zbatimin e marrëveshjeve të cilat të gjithë e dim tashmë erdhën pas një maratone bisedimesh të ndërkombëtarve me të dy palët, me Beogradin edhe me Prishtinën. Analistët disa thonë që do të kalojë pa incidente heqja e targave. Ti personalisht si mendon? Shikoni, ne kemi folur dhe më përpara, teknikisht, targat nuk ishen, targat funksionojnë për sëri që targat serbe, kur vinë në Kosovë, mbulohen. Ashtu si pala kosovare, kur kalon pjesën e kufirit serb, dhe e dojnë mbulohen. Arritja më madhe teknike në këtë moment, ishte të themi implementimi asaj që është bërë që në vitin 2011. Dhe kjo zhurma që po bëhet këto ditë është pak pas sens, sepse në fakt gjërat teknike të dialogut Kosovë-Serbi kanë marrë ullë që në 2011, ndërsa në vitin 2016 dhe në vitin 2017 gati, këto gati ishin në zbatim. I vetëmi element i cili mendoj që është i ri është futja direkt elementit negociues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që ka bërë këto marrëveshje, i ka bërë të pranueshme, të qasme. Tani ka një problem teknik, deri tani ende të pasbatueshme. Deri diku, sepse Kosana, vetëm të them që marrëdhëniet ekonomike Kosovë-Serbi kanë njohur vetëm ngritje, dhe madje tani që po flasim kanë ngritje të jashtëzakonshme, madje edhe në kohën e bllokimit, prapë madhërat serbe futeshin nëpërmjet Maqedonisë së Veriut. Kjo tregon që dy vendet e kanë gjetur bashkëpunimin e tyre për sa i përket pjesës ekonomike. Si ju e dini, pjesa ekonomike prevalon gjithmonë mbi pjesën politike. Ajo që duhet të thoja është që serbët për dokumentat kosovare tani që do futen në territorin serb, do i pajisin me një letër që është më shumë një letër protokolli, ku përmendet që jeni në Republikën e Serbisë, këtu zbatohet me ju rezoluta 1224 dhe ne respektojmë marrëveshjen e Kumanovës, është marrëveshja e cila kanë darë deri tash, kanë darë Serbinë, e kanë larguar Serbinë nga Kosova, por nga ana tjetër, i ka dhënë të drejtë Serbisë që të ketë një kontingjent numrash njerëzish të saj për të mbrojtur pjesën e Metohisë, që quhen ata pjesën e shenjtë. Prandaj ju keni parë në çdo diskutim serbë thonë Kosovo i Metohia. Në këtë moment, rezultati bashkëse se çfarë flitet, është rezultati mirë, sepse ju thoni me të drejtë, po të paktën do implementohet. Por ajo që do duket në ditët e para do jetë se sa të respektojnë ose burokracitë e dy kufireve, sa të e implementojnë pa incidente këtë. Pikurit. Sepse serbët e Kosovës kanë një problem që i ashtojnë Kosovës, cili është. Ata nuk respektojnë targat e Kosovës dhe marrin targa në qytetet fqinje me Kosovën dhe lëvizin me to në 4 komunat e Veriut, për arsyen e vetme që në këto komuna autoriteti i qeverisë të Kosovës është shumë i limituar, dhe ju e dini që vendoset herë mbas herë kur shkojnë këto forca speciale, po dhe këto kur bëjnë një kontroll për shembull ke bizneset, punë kontrabande dhe kështu, dhe me njëherë të rriqen dhe vazhdimisht janë të rrequr me konfrontime. Por, tashi, është gjetur një modul që serbët e Kosovës në këto komuna do munden të përdorin targa të tjera. Janë targa specifike të cilat tregojnë pjesën e tyre në këta hapësirë, ndërsa serbët që do vinë në Kosovë
gjithmonë të mbulojnë këto pjesën e targë. Do më thënë, të eqin të Republika Serbia, ku se Kosovarët u duhet të mbulojnë atë pjesën e Republikës. Ka që është bërë, por një hapi mirë është që këti e tutje, gjithse si të njënë do njënë a i ditë. Dhe vetëm të themë... Ta një të kam... qështja, praja, më falë, Andoni, pare se të shkojmë të ka i ditë, dokumentet e identifikimit. Kjo e targave duket si lojë fjalësh apo jo? Ka një vlerë reale? Shiko, e gjithë... Mbulohet ato qëfar diferencë ka, do më thënë, nga qëfar ishte. Po, Kostana, po. Ka një ndarje të... Ju thash dhe njërë, Kosovarët që janë në komunat... Serbët Kosovarë po? Që janë në komunat e Veriut... E Veriut, po. Kanë bërë një, të them, një marifet dhe zakonisht i regjistrojnë makinat e tyre jashtë teritorit Kosovës. Dhe kjo i bërë që mos paguajnë taksa në Kosovë. Dërsa, po të kenë targat e shi, edhe me këtë, të themi, akronimet e reja, duhet të fute në sistemin e Kosovës. Dhe këto janë sukseset të vogla të Kosovës, ashtu si që ishe implementimi i marrëveshjes energjisë, ju e dini që në 4 komunat e Veriut Serbët nuk e paguaj. Nuk paguajnë në energji elektrike. Këtë e putje për pjekja po bëhet që ata të fute në sistem dhe t'i përgjigjen shtetit Kosovës, sepse po ndodhë si shndodhë në Shqipëri që gjysma e shqiptarëve paguante dhe një pjesë e madhe nuk paguante dhe nuk kërkon të askush llogari. Dhe këto hapat vogla, ju me të drejtë thoni këtë që këto janë të papranueshme, këto janë gjëra si lojra fjalësh, por të tilla janë marrëveshjet që janë bërë fillimisht për të ndalur luftën dhe pastaj për të fashitur këtë inatin shumë të madh që ekziston dhe atë paqartësinë shumë të madh që ekziston. Ka pasur një grop të vërtet financiare që duhet theksuar, që është krijuar një barrë madhe për Kosovën. Pikërisht nga këto krahina pra të Veriut. Kjo tani duket si kursa po ka nisur, që të mbushet ajo grope madhe financiare. Dhe tani ka rënduar mbi xhepat e qytetarëve të Kosovës. Qytetarëve të Kosovës, absolutisht. Por, të them diçka, serbët të jenë të detyruar që ta zbatojnë të, dhe këtu fillon tash momenti vështirë, nuk është marrëveshje, por tani realisht është problemi që pret për para autoritetet e Kosovës. Përndaj në qovë se keni parë me kujtes, Zoti Kurti në momentet e fundit ka kërkuar një loj bashkëpunimi dhe të tre forcave kryesore të opozitës. Respektivisht, Zoti Nabdiqiku, Zoti Kresniqi dhe Zoti Aradine për të ndarë peshën që do të thotë. Në qovë se keni ndjekur me vëmendje, dy njerëzit që kanë shtyrë për pare janë dy ambasadorët respektive, është Zoti Hill në Beograd dhe Zoti Hovenier që është në Kosovë. Por, ata po këmgurin shumë për, jo më shumë tani për komunat e Veriut, po për serbët e Kosovës, sepse serbët e Kosovës, ju vetë e njifni Kosovën, janë edhe në fushë Kosovë, janë edhe në Graçanit, janë edhe në vëndet tjere, por për serbët e Kosovës, ma dhe tani serbët e Kosovës, po përplasen me serbët e tjerë që mbështesin listën sërbska, sepse këta po kërkojnë me ngull formalizimin dhe nisjen për sëri të idesë asociacionit. Por, problemi është se Amerikanët fillimisht në presionin e tyre, në përmjet Zotit Escobar që është i dërguar, ja u kam kërkuar që do kryojt asosacioni, ne do ju ndimojnë, u kanë thënë serve, por asosacioni nuk do ketë fuqi ekzekutive, sepse po të ketë fuqi ekzekutive, për supozohet që e i Kosovën të ndaj në dy pjesë. Është një nga gjërat më të drejta që ka thënë vetëvendosja kur ishte në opozitë shumë vite më parë dhe që ngriti kaosën e vetë për rreziku në serve. Por ju e dini nga nga tjetër që asociacioni ka një problem me autoritetet e Kosovës se shnedhur poshtë nga gjykata kushtetuese në gati 16 nene të saj. Dhe i duhet qeveris Kurti që në kohët në vazhdim të ullet dhe të gjej një modus se si do jetë asociacioni në të ardhshme. Dërkoj që po të ndishtë me kujtes retorikën e Zotit Vučić, duket që a ishtë në humbje, sepse gjithmonë kur Zotit Vučić ka problemet të tila, zakonisht mbledh serbët e Kosovës, këta të
të themi të listës sërbska dhe përfaqësues të tjerë, por një pjesë e sërbëve dhe aty po e abandonojnë duke thënë që Kosova ka marrë shumë më tepër në drejtimin tonë se sa jashtë drejtimit tonë, sepse ai përfundimisht është shumë i qartë në pjesën që do marrin asociacionin dhe Kosovën nuk do e njohin, ndërkohë që qëllimi Zotit Kurti dhe gjithë të themi autoriteteve dhe të themi Brukselit zyrtari, Shteteve të Bashkuara të Amerikës është që gjithë kjo investim i madh të mbyllet me marrëveshjen finale me njohja reciproke. Pastaj le të zgjidhen problemet dora dorës rrugës. Dhe në fakt në marrëveshje në një le të themi marrëveshje të re ose në një paketë, ta quajmë më mirë, me 6 pika që ka prezantuar edhe Zoti Kurti, edhe sot ishte në deklaratën e tij, kjo është finalja, të njihet Kosova, do të arrihet hap pas hapi, pak nga pak, por a do të shkohet vërtet drejt saj dhe sa kohë do të hajë? Po, besoj që do hajë shumë kohë, për arsyen e vetme që Zoti Kurti po e paraqit si fitore të vetën këtë. Po. Në fakt, ka një problem me Kosovën që janë shumë të përqarë, përsa i përket një politike të përbashkët. Do më thëmë, vje e kushe është vetëm kjo që kanë të përbashkët, që Serbia ka qenë agresore. Pa. Por, tani është momenti që të hartojmë një shikim të përbashkët dhe të mos kthehen si që janë këthyrë, përshëm, ju e dini që 2 vite më parë, gati 2 vite më parë në zyrë në vale, Zoti Vučić me Zotin Abdullah Hoti bën një marrëveshje. E marrëveshje gati është abroguar tash nga Kosova. Amerika madje ngriti dhe fondin e mbështetjes, i cili ka qëndrë në Beograd, që të mbështesë, qoftë këtë liçenin e Ujmanit, e tjera, e tjera. Liçenin e Ujmanit e keni parasysh është rezervuari kryesor i Kosovës, po vinë e pishëm e tjera, dhe që ka pjesa dhe Serbia. Dhe në këto 6 pika, vërtet, Zoti Vučić thot që ne nuk e njojmë Kosovën dhe shumë i bindur, sepse të thuash në Serbi që Kosova të shkojnë drejtë saj është vetvrasje politike. Ndërkohë që qartësia e Zotit Kurti një farë mënyrë të regon pa qartësin e ti, që, ose aty që a i e fshet, që edhe Kosova do të detyrohet që të lëshojnë, sepse nuk ka marrëveshje pa lëshime të dy anshme, sidomos një marrëveshje e tillë kërkon një lëshim shumë të madh nga dy anët. Shumë vetëm po ndjekësh një rast, një precedentin e madh të Francës me Gjermaninë, lëshimet kanë qenë jashtëzakonisht ndaja nga dy vendet që tani ato kanë një paqe gati historike. Dhe këtë po kërkohet tash, por problemi është që do hajë kohë më vonë, është e ardhmja e Trepçes, mënyra se si do shfrytëzohet Trepçe, mënyra si do shfrytëzohet liçeni Ujmani, që shërben për ujin e pishëm dhe për gjëra të tjera. Pra burimet më të mëdha natyrore. Burimet natyrore, ato me cilat jetohet, e kupton? Dhe momentumi se si do futet Republika Srpske, më falni, asociacioni i ri i komunave serbe brenda hapësirës Kosovës që është një ekuacion jashtëzakonisht i vështirë, nuk është kaq i lehtë. Në mendimin tim, Kosovës ka ardhur momenti të ketë një angazhim total të gjithë faktorit të saj dhe mos të qëndisë njëri tjetrin, siç po e bëjnë edhe me opozitën në këtë fjalën. Po. Duhet këtë herë të jenë të gjithë të bashkuar. Në fakt aty vazhdojnë ende edhe me këtë marrëveshje të re, ka fjalë edhe nga opozita se ka humbur përsëri Zoti Kurti, duket sikur asnjëherë nuk fiton Zoti Kurti. Po. Por e njëta gjë është edhe në Serbi, të njëjtën peshë po mban edhe Vučić, sepse me çfarë duket zgjidhja nuk është nga këta të dy njerëz, ashtu siç nuk ka qenë zgjidhja më përpara edhe nga Zoti Thaçi, megjithëse Zoti Thaçi është një nga arkitektët e marrëveshjeve që janë të zgjidhjet që janë jashtë arealit ton, qoftë ajo ndarje e cila është përfolur dhe ka qenë me sa duket e Kosovës. Por tashmë ka rënë poshtë edhe me këto ndryshime. Po, ka ardhur, por keni parasysh, ato janë të depozituara aty dhe mënyra se si do shkoj kjo ekuacioni, do bëj që të futen ndryshoret të reja, sepse keni parasysh, Kostana, më vjen mirë që e updetuar për këtë,
bota nuk ka kot meret me konfliktin e Kosovës, sepse ka Bosnjë që ka shumë problematike. Pa. Se Republika Srpska madje nuk respekton tani asë Serbinë, sepse ka lidhje direkt me Rusinë. Dhe doti këte përmat gati me emfazëm që unë kam marrëdhënie me Zotin Putin dhe kemi marrëveshje të cilat vetëm ne të dy i dim, paçka se edhe ai është nën grada, është ndaluar e tjera. Dhe kemi Ukrainën, kemi problemet e energjisë shumë të mëdha që për Europën janë jetike sepse lidhet me karburantin e një ekonomie shumë të fuqishme, e cila me këtë ekonomi ndërton dhe politikat e saj, sepse politika pa ekonomi është e palogjikshme. Por siguron edhe stabilitetin. Absolutisht. Prandaj, në thel edhe të përplasjes Kosovë-Serbi, duken që faktori ndërkombëtar është pak më i relaksuar në sensin jo të vështirësisë ose të njerëzve kokëfor që ka përballë, qoftë nga pala serbe edhe nga pala shqiptare, por duke parë që gjithsesi të dy palët kanë filluar të lëvizin, për shkak të them, kosovarët janë gjithmonë më të pranishëm në Serbi, qoftë për probleme shëndetësore, për probleme punësimi etj. Dërsa, e ardhmja gjithmonë gjendet tek të huajt. Ata zakonisht i vendosin dhe problemi është thjesht të mbushin mendjet të dy palëve që me çfarë kemi parë ata kur duan e vendosin. Pikërisht, ata kur duan të ndalim një sekond tek jo, Bini, ata kur duan e vendosin, pse nuk e kanë vendosur deri tani? U desh ky konflikt i ri në Europë që ti bëj të lëvizin, të shtyhen përpara, pikërisht kjo ishte sepse është një element shumë i thjeshtë nga përvoja. Është më mirë që palët të afrohen pak nga pak vetë në mënyrë që pasojat që do vinë më pas, sepse momentumi e idejet që Kosova do njët nga Serbia dhe anasjelltas, por mos të vazhdojnë të jenë armike dhe të bëjnë vetëm tregtime njëra tjetër. Po ekonomia, unë jam i bindur që ekonomia do i zbusi shumë të dyja vëndet, por në të ardhmen, sa më shumë të afrohen të përqasin qëndrime, aqë më pak kokëqarje do ketë në të ardhmen me Kosovën dhe me Serbinë, sepse problemet besoj do dalin në vëndet tjera dhe me shduket e ardhmja do ketë sfida kretë të tjera, do bjenë këto sfidat e teritorit, se sfida do jetë me atë që për vëndesh inteligencë artificiale dhe riziku rusë. Mund të themi, do të mbeten mbrapa vëndet e Ballkanit në këtë kuptim? Absolutisht. Absolutisht nuk erë, sepse neve na duhet të mbijetojmë me qeverira të cilat nuk janë as pak koshiente për realitetet që na presin. Ju shikoni që janë tradhtuar gati, po flasë do është një fjalë të rëndë, po parimet reale të liberalizmit në sensin që tregtia e lirë, pushtetet mos të kenë fuqi të pa kontroluar, përshëndetje, si që ka qeveria në Tiran, forse të pa kontroluar, si që është Gjukanovic, me gjithë se Gjukanovic është president, është dhe nuk ka shumë, po gjithë si që ka fuqi të jërë zakonshme në malëci, fuqie e Zotit Kurti, që nuk duhet luftoj të marrë gjitha institucionet, se që kuptua, po nuk pate një opozit, ashtu si pjesa e Macedonisë së Veriut, e tjera. Me që jemi në fund, Bini, edhe ajo që ti parashikon për Ballkanin, duket se do të mbetemi mbrapa. Tani kishim një lajm, një nga lajmet e këtij edicion informativ, ishte pikërisht një përplasje që po ndodh në Maqedoni. Kemi patur sot për vizitë, po jo për vizitë zyrtare, ministrin e jashtëm Bujar Osmani të Maqedonisë, për të biseduar me Tiranën zyrtare, për të shmangur ato që Maqedonia zyrtare quan pajisje me dokumenta bulgare, nga ana e bulgarisë, me sa duket. Çfarë do të thotë kjo për rajonin tonë? Se për te të gjitha, Bosnjë-Hercegovina, Mali, Zi, Kosova, Serbia, tani dhe Maqedonia me Bulgarinë u hapet dhe një front tjetër, me që duket. Qartë, po, kësht tani është shumë i vonuar, është shumë i vonuar si kërkes, sepse në qovë se dimë Shqipëri ka qenë një fushatë tërë që një pjesë minoritetit të tyre, në juglindje të vëndit,
kanë marrë me kod dokumentat bulgare, sepse i duheshin për integrimin, u duheshin për të lëvizur e tjera e tjera, dhe kjo një farë mënyre dhe sjellja e minoriteteve, sjellja e individit, në fakt sjellja e individit kapitalizëm është krejtë e lirë dhe nuk mund ta kontrollosh, por shteti mund të jetë shumë i kujdesshëm për sa i përket disa politikave me minoritetet. Shqipëria ka një ligj jashtëzakonisht fleksibël për punën e minoriteteve, madje ka lëshuar ai shumë, sa që ju e keni parë se ç'është bërë me varrezat greke në jug, shikonin se çfarë po bëhet, dhe slavët kërkojnë varrezat së tyre në veri të vendit. Tjetër, kanë minoritete tjera, kërkojnë në vëndin tonë të ngrenë qoftë shkolla, qoftë objekte kulte e tjera. Dhe kjo është në vazhden e kësaj, që në vazhden e, si të themi, marrëdhënies mirë me minoritetin e Maqedonisë Veriut që është këne. Shqipëria ka mbyllur sytë ku ka parë procesin e tyre që janë pajisur me dokumentat e Bashkimit Evropian që i ka Bulgaria, për këtë s'mund t'ja vesh më shumë fajnë në mendimin tim Shqipërisë sa vetë dignitetit të këtyre minoritarëve. Dhe tash jemi të ndershëm. Në kapitalizëm njeriu lëviz sipas interesave dhe jo sipas të themi traktateve qeveritare kështu, por jam me ju për këtë që qeveria gjithsesi është një arbitër, sepse qeveria përcakton rregulla loje. Por ne e dimë çfarë qeverish kaotike kemi pasur dhe në duke s'u ka bërë përshtypje këj fenomen, po për Maqedoninë e Veriut është problem. E qartë. Beni, unë të falenderoj shumë për të gjithë analizën, ishte kënaqësi që folëm sërish bashkë. Falenderit, Kosovë, dhe juve mbrëmje të mirë. Falenderit.